të gjenën, dalin para drejtësis. Nuk e di kush qenë, kush, vetëm kënë godit me grushta, mi kënë mund sërytën dhe kënë godit. Ku tjetë me që kënë bonga dhe nga shpi, as di gjo hiqë me plagën. As kënë të ku me plagën e me ma. Nuk e di hiqë se kush këmë arë, se kush ka lejmëru, edhe të fqinë të mi e të afer. Ka ndodhur një ngjarje rreth në ora 6:30 mbasdite. Janë u kanë hyrë mafiozë brenda banditë, si them, dhe janë rrahur, janë torturuar një orë, janë goditur me dru, me ekra, me gjitha mesenet e forta. Ata ishin maskuar, i kishin derës si zakonisht që kanë traditat atë komshinë e tij, i kanë pritur, i thonë ka hyrë me i ka thënë mirë kuptim që hyrë brenda se e dinë se ishin komshia. Ata direkt i kanë hyrë, kanë qelluar, kanë gëgëndit direkte në kokë. Edhe i kanë tërturu hafësisht mbi një orë, për para, për lekë, për para, për lekë. Me të shkateru dritare, në kanë dalë me zorë dhe ka kërkondim, këshin bjullë derë, në jashtë mafiozët, dy persona i që. Gjaja kanë dodo për një orë, për 100.000 lekë. Komëshin t'i kanë ndimuar, shumë kanë lamur policinë, ambulancë, që kanë i lutëm gjithë instanca e policisë shtetit, të marrin masat forse nese, mund të ndodhe dhe prindive tanë kudo që janë aty në rrethina. Kërkojmë drejtësi dhe këto gjëra këtu nuk duhet të ndodhin. Është një katastrofë jashtëmase për një familjar që pëson këto gjëra. Pensionist. Këtë ashi janë dy pensionist vetëm aty në shpi. Fëmijët i kanë në Itali. Ata e bëjnë ilaçe. Fëmijët i kanë Itali është gjë që të katë fëmijët i kanë. S'kam çfarë them, nuk e di. Erdhëm direkt sa më shpejt që mund të shuh, mund vishim, po ishin gjenjet katastrofë, nuk shpjegohet se si.